Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Pogradec në ndrejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Pogradec në vijim të punës për zbardhjen dhe dokumentimin e dy ngjarjeve të ndodhura në datë 1/8/2020, si dhe mëngjesin e dieshëm, pranë një hoteli në fshatin Tushemisht bën të mundur kapjen dhe ndalimin e shtetasit. M.T. 34 vjeç, banues në fshatin Buçimas Pogradec i dënuar më parë për veprën penale shkatërimi pronës me zjarr, si dhe u shpallën në kërkim shtetasit. I.B. 52 vjeç, banues në Tiranë. M.B. 34 vjeç, banues në Pogradec. B.S. 28 vjeç, banues në Pogradec. Nga tërësia e veprimeve intensive, hetimore të kryera dyshohet se këta shtetas, pas një konfliktit të mëparshëm me pronarin e hotelit dhe djalin e tij në bashkëpunim midis tyre, në datën 1/8/2020, kanë kanosur me armë zjarri përpara hotelit shtetasin J.M. 20 vjeç, si dhe në datën 8/8/2020 kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të hotelit në pronësi të shtetasit J.M. 47 vjeç, ku u shkatëruan me dëme materiale godina e hotelit dhe 7 automjete të parkuara pranë tij. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua një mjet tip motor Suzuki pa targë, dy skafandra të përdorura nga autorët ku janë fiksuar prova biologjike dhe balistike të tyre, fishek luftarak si dhe pamje filmike të filmuara nga kamerat e sigurisë. Vion puna për sqarimin e mëtejshëm për kapjen e tre personave të tjerë të shpallur në kërkim të dyshuar si dhe të implikuar në këtë ngjarje. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec për veprat penale, kanosja, shkatërimi pronës me mjetet të tjera, prisha e qetësisë publike, armbajtje pa leje.